Përshëndetje, miqtë dashur dhe mirë se po takohemi përsëri. Sot është e premte dhe është përsëri koha të flasim për fëmijët dhe sot të flasim për sulmet kibernetike. Në fakt rrezikun që ka ndaj tyre. Jemi në studio me Ana Ilazin që është nxënëse dhe me Meritën që është koordinatore në Ministrinë e Arsimit. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni pjesë e ekspresit sot. Ta fillojmë me ju zonja Merita, ndoshta cili është rreziku ndaj sulmeve kibernetike për fëmijët në këtë kohë kur është kërkuar që të kenë më shumë qasje në internet, të kenë të rinë më shumë online në fakt. Po, rreziku online është rrezik permanent në kohën e sot me digitale, kur dihet që interneti përdoret me të madhe. Dhe jo vetëm tani në kohë pandemie, por në aktualitetin e tanishëm gjithandej globit. Interneti është bërë problem global dhe mënyra e përdorimit dhe keq përdorimit ti është gjithashtu është sfidë dhe rrezik kogja i madh që duhet trajtuar me efikasitet. Kashi rreziqeve online dhe politikave të mbrojtjes fëmijëve, ne si Ministri i Arsimit bazuam obligimet tona ligjore, të ju lidh prej kushtetutës që koncepti mbrojtjes, që është janë mbrojtjes, bazuam konventin drejta fëmijëve, është pjesë integrale gjithë legislacionin në Kosovë. Kemi dhe ligjin për mbrojtjen e fëmijëve tashmë në Kosovë të aprovuar, po legislacioni i arsimit që e ka për qëllim edukimin dhe arsimimin e fëmijëve, koncept bazë dhe qëllim bazë e ka edukimin e mirëfillt dhe mbrojtjen në kontekst shkollës me qëllim që kompetenca që do t'i arrin fëmijët në shkolla të t'i arrin duke qenë të mbrojtën paralelisht nga çdo rrethon që e sfidon që atë kompetencën që do t'a arrin fëmijët në shkollë. Ana tjetër, ne e dim që fëmijëve u kanosën rreziqe të ndryshme, prandaj ne kemi zhvillu politika në vazhdimësi, kemi zhvillu dokumente, kemi nxjerrë akte normative. Ekskluzivisht për këtë çështjen e sigurisë në internet, ne kemi nxjerrë udhëzimin administrativ për mbrojtjen e fëmijëve në internet, qëllimi i cilit është që shkollat, komuniteti arsimor, të orientojë fëmijët në përdorimin e internetit në mënyrë të dobishme dhe të përgjegjshme, të dobishme në kuptimin e përdorimit për efekte mësimore, qëllime të dobishme për zhvillimin e tyre në brenda potencialit të plot. E dim që interneti përdoret shumë tash se cilën lëndë mësimore dhe ne kemi sugjeru dhe kemi dhënë instruksione të qarta se si mësimdhënësit ti orientojnë fëmijët në përdorimin e duhur duke shmangur çdo lloj rreziku nga abuzimet po dhe duke ofru njohje dhe vlera të komunikimit shënosh brenda niveleve të komunikimit përgjatë internetit. Greshtë po thuhet pra se janë dhënë informata se si të mbrohemi, ana me që jenë nxënëse dhe jemi të gjithë në fakt të karshi atyre rreziqeve kibernetike dhunës të themi ndaj internetit mirë, po jo, a e dini si të mbroheni? Po, na mas pari përshën 5 për ftesën. Atërë, na që do më prezentu që e kena marrë një prej për cyberbullying edhe ka pas për qëllim tim kryesore e dhune kibernetike, dhe me thonë dhune në përjetëve sociale. Edhe na bashkë me do shurë që tjera e kena marrë qëtë iniciativë që amunëm na me bo për tre një tanë, për mëshatoj e tanë qëshë më mbrojt ata për dhune kibernetike. Edhe në fillim, me thonë, kër kena mojë trajnime, kena shku në për shkolla, ku aty e në akona trajnire, edhe kena trajnu ma shqatuar tonë, pytja parë u konë, a e dini që ka cyberbullying, nga cimin në për internet. Fatë këtësisht, ata në fillim se kanë ditë, edhe tani na pash... Cilat kanë qenë komentet, kër i keni pyrë? Fillim, kanë ditë që është një loj gacmimi, po se kanë ditë që ka shkaktën për një me këtë gacmim. Pasaj na bashk, e kena kalzu cilat janë pasoja, që gjithë do të më mbrojt të trejnë e tamë për cyberbullying, edhe e kena kalzu të me thonë që gjithë do të më mbrojt, ata mas pari do të me përkon një një tjetrin, mos mi përdur këtë gacmimi, se përshkak që kënë gacmim mundet me përfundur dhe fatalitet, fatkesisht. Ma dje ka edhe shumë filmat të cilët të tregojnë.
Po, e të përfundimin tragjek të fëmijëve kësaj. Përfundimin tragjek që është ndodhë kjo farë nga cmime, na i keni kene apë këshila që do të më bëjt ata pi dhunës kibernetike, që do të më përkron një tjetërin, nuk do të më përdore që ato nga cmime se përshak me të vërtet e një mundi njërin keqë. Dhe me thonë a bashkë... Cilat e në shambull që ju keni dhënë? E kene apë si për shambull që ofse një njërë është nga cmum, ta shtë aty zakonesh kjo mundet mbyllen edhe vetë vete, e që kjo është sani tani që mundet me shku edhe ma largë në për fatalitet, mundet me shku, mundet me thonë mos me shku në shkollë, mundet në përmësime mos më koni mirë, dhe besoj që to dhe prindrit do të më konë gjendje, dhe me thonë me pytë mine vetë nëherë, qëfar problemi ki? Aden, si për shembull qofse dikush të ashtu që nga cmum, të ashtu prindit për shak kam punë, nuk ja përkushtojnë fëmijëve një ndërsa një vëmendje. Edhe me thonë, është mbyllja vetë vete, vetë besimi i olt, edhe mendoj në bashkëpunëtorët ta mi kisha thonë, që ata do të mundi të lirë zoni të me mu dëgju, se zoni jonë është i fortë edhe zoni jonë kumë bënë. Na do me thonë do të mi mbrojt drejta tona edhe më bashkë, jo veç gacmimet kibernetike, po këtë na mund me sëllë ndryshime për vendin tonë. Na mund me konë ata që mund dhe me thonë vendin tonë me bo një vend sa matë mirë. Qa kemë, anë sigur, qa është të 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 une. Bravo. Besoj që kjo bashkë shkon mesazh jam përfundimtar për bashkëshatarët tonë, se bashkë na mundëm si ndryshime për vendin tonë, bashkë me përkrojë, të kapë dorë për dore, bashkë, që thëmë bashkë mirë, banë fuqi, edhe zonë jonë të botë ma i fort edhe njëhet. Besoj që kjo është mesazh jonë që gjithë moshatar i moshës tem, do të me kuptu edhe do të me përkrojë se cilin. Por në qitë nga pikë të në fjallë, bravo, falemderit për këtë energji që na e cilë në studio. Zonë Amerita, Ana, urna? Po. Ana i përmendi prindërit në këtë rast. Roli i prindërve është esencial. Esencial. A mundën, si mundën fëmijët të avërejnë ndështë fëmijën? Prindërit të avërejnë fëmijën? Po. Po. Përveç se prindërit, gjëse si i vrejnë ndryshimet në sjelljet fëmijëve, nëse ata tërhiqen vete, nëse ata fillojnë me reflektu dhunë, nëse kanë angth, kanë shqetsim, kanë stres që reflektojnë vazhdimësi, këto e në disa nga shenjat, por tendenca me fshe pajisën e vetë elektronike, nga prindi, momente që hynë prindin, dhomë, mbyllin, mos me pa me këpo komunikojnë, janë disa shenja që japin sinjale se a i fmi ka një shqetsim që përvije nga komunikimi online. Ne kemi zhvillu një pako të uzuzve si Ministri Arsimit, në bashkëpunim edhe me partner tonë, na kemi qyrtu gjitha materiale që i kanë zhvillu, qoftë qendra për studimet avansuara fikt, qoftë qendra për arsime Kosovës, qoftë partner tjerë dhe materiale tjera ndërkomtare, por ne tutje bazu edhe në ato instruksione që i kemi marë dhe prej partnerve tonë zhvillimor, ne kemi zhvillu një pako të uzuzve që jetë instruksione për fmit, japin instruksione për fmi, japin instruksione për mësimdhasit dhe për prindin. Atëherë, këto materiale janë të bazuara plotësisht në dokumentet tona kurikulare, sepse dokumentet tona kurikulare janë të bazuara në kompetenca. Gjitha ato kompetenca që i pretendojnë politikat tona arsimore, brenda tyre është të shkrirë dhe kjo kompetenca digitale. Atëherë, të fusha kurikulare jeta puna që është landa e teknologjisë informative, po për te saj koncepti mbrojtës në internet duhet më zhvillu me qasjen dërkurikulare, se cilja fush lëndore duhet t'japë sekuensat informatës për elementin e sigurisë në internet, se qërim sus u jep detyra në internet, po krasë saj duhet me tregu që jo gjithkun duhet me hy, jo gjithdo reklam, me kliku, jo në gjithdo faqe me hy, dhe me menagju kohën dhe me qenë të sigurt, me njohë parametrat e siguris, regullat e privatsis, e shumë gjana tjera. Me që jemi pikrisht këto? E tash, kisha tash shumë shpet, vish me thonë, tash unë i kshaftu, se këtë pako ne e kemi zhvillu, është aprovume, kjo uzusi për print është zhvillu ekskluzivisht nga qendra për studimet avansuara FIT, janë materiale në vefaqet mashtit, janë konform kurikulave, janë konform protokollit për parandalim dhe referim dhunës që sankcionon gjitha format e dhunës ndërto dhe dhunët digitale. Atëherë këto materiale, e sidomos të për fëmijë, janë lehtësisht zbatushme normë simore
Prej një aktiviteti mësim dhasin mund t'i nxjerr 3-4 njësim si more. Dhe materialet janë lesisht të zbatushme në se edhe po duke në gëgja atraktive se cilën fush lëndore, se cilin mësim dhasin, cilës do land mundet me realizu aktivitet për sigurin internet bazu në këto materiale dhe në dokumentet bazike kurikulare që japin instruksionet e sakta për mënyrën e trajtimit të temave me qasjen ndërkurikulare dhe ekstrakurikulare. Kjo çështja programeve që I bëjnë organizata, që ne ju jemi shumë falënderuese, qoftë fshatrave, qoftë qendrës për arsim të Kosovës dhe krejt tjerë, këto janë tipike aktivitete ekstrakurikulare që janë shtesë brenda shkollës, janë kanë karakter vetë fshatra, do të shohim një aktivitet që na kanë dërguar dhe do të kthehemi përsëri me bisedën në studio. Faleminderit. Unë dhe 12% e bashkëmoshatarëve të mi përjetojmë dhunë kibernetike. Këto mesazhe na bëjnë të ndihemi të pashpresë dhe të pafuqishëm. 24% e bashkëmoshatarëve të mi që përjetojnë dhunë kibernetike I shpëndojnë të dhëna personale në internet. Çka nuk të vret, të bën më të fortë. Beson në vete dhe mund t'ja dalësh. Ti je dhe mund të bësh kryevepra. Të bashkuar për t'i dhënë fund nga çmime. Njëjtë si fjallët e tua, Ana, ishte shumë e fuqishme edhe kjo video, faleminderit. Cilat janë aktivitetet tjera që keni marë për mes këti projekte? Po, që ka zua ma herët, dhe me thonë, kina marët aktivitetin e për shkolla, ku aty bashkë me tri shurqet, dhe me thonë, tjera, aty kina marët trajnime dhe kina, dhe me thonë, në nëzonsave edhe trinjet tanë, që ishë më mërë për nësë kibernetike, kina kalzu, kina pas trajnimet, kina pas këshilat, dhe me thonë, kina marët këtu në për tri shkollat të ndryshme. Pasaj kina bërë edhe hartimin e broshurat, ku aty dhe me thonë, e kina qitë këshilat, edhe qështë duhet më mërët trinjet tanë për kësoj dhune, për kësoj dukurie, edhe video që shke edhe ma herë, e me thonë videon kena pas qef që me bu me bashkë mëshatore tanë më kona ta që zoni tyve muni që shke në rosti aktore dhe me thonë që kena këtë në video, edhe për me kësoj video kena dosh me përqunë një mesaj se nuk është fundi botës që ofse të je nga të smumë, dhe me thonë duhet me di që e ko diko një dirë qilë, edhe dhe me thonë me ko përdore, edhe me thonë nuk është fundi botës bashkë, për mirën thunë nga cmive, edhe bashkë në mund t'ja dojmë gjithdo gjë, që tash me herë, zoni unë mund dëgju ma shumë, sepse do t'mi mbrojt nga drejta tona, së bashkë në mundet mi si vendin dryshime. Edhe besoj që kjo mundet mi inspiru shumë tjerë, që me thonë që mos me nga cmu, edhe nëse dojnë me nga cmu, me po qitë video, ose me këqyrë, me lypë informacione që është ndikon dhe në kibernetike dhe tjerë. Ku mundet me gjithë informacione të për këtë projekt? Na, si përshemë, e kena edhe videon, që video jo vetëm këto, po dhe jashtë u shfaqë, kena edhe broshurat, ku edhe aty kam bëllë informacionet bëllëshme, ku janë këshilat, pasoja, që është vjen dhejt e gacmimet, i kena edhe, dhe me thonë piksoj, mundën mu I formu, po që fse dojnë diqka ma gjërësish, mundën marë dhe të na, me folna me ta, me kalzu që gjithë më mbrojt, me thonë, adin, më konë që lirt... A keni promovuar këtë projekt, pikër ishtë aty ku po flasim në internet, në përjetës sociale? Po, po, kena në përjetës sociale kena promovu këto, adin, besoj
besoj që ka pas sukses, për shkak që edhe besoj që u koni tem që me të vërtet të duft mu marë parasysh, se për shkak një sen i vogë, një të vërtet të një sen shumë ma i madhë. Adin, e për që na kena marë në kitë tem, edhe dhe me thonë një bëjë thirje bashkëmshatare tonë, që me thonë mos miro prej që të vegacmimeve, Më bashkë, adin, më mjëdhëm fund që të nga cmi më... Po mire the, edhe nëse bja nuk është fundi votës. Nuk është fundi votës që kena pas... Duhet me raportu. Pikresht. Që kena pas edhe projekti që ka në lema dhe të lev, lejo dhe lërët e tëj, dhe me thonë, edhe nëse e prej që atë nga cmi nuk është fundi votës, të mund është me tu një ndësha dhe matë mirë. Pikresht. Zënja Mirita, sa raportohen këto raste? Ne e bazu në protokollin për parandalim të dhunës dhe referim të dhunës, kemi konsolidu sistemin e raportimit dhe referimit të dhunës shkolla, gjitha formave të dhunës. Ai sistem është funksional, është me bazë shkollë, shkollat, ku raportohet një rast në shkollë dhe futët sistem, drejtorit komunale i shohin numrat e shifrat e raportimeve, ndërka që dhe ministria e shë përgjithsisht në kontekstin e përgjithshëm shtetënor, sa është niveli dhunës, aty mund të raportohen rastet e dhunës me u përfshi, do me thonë, edhe me përshkrymin e rasteve dhe me statusin e rasteve dhe me dokumentimin e veprimeve në kontekst shkollës e qëfar po bëhet në trajtimin aty në rasteve. Ja, në modulet sistem një është kjo moduli për rastet e dhunës dhe moduli për paralajmërim të hershëm të braktisjes. Zansja jo në dashur e potecoj faktin e mundësisë privimit nga e drejta shkollimit, dikujt nëse bjen prej e dhunës e abuzimit, mundet mundal prej shkollës e tjera, edhe në përmjet ati sistemit të paralajmërimit të hershëm të braktisjes, ne evidentojmë gjdolloj sfide dhe gjdolloj rrethane të disfavorshme për zhvillimin e fëmijës dhe për pjesëmarrjen e fëmijës në shkollë. Aty raportohen, kur fillon shkolla me i trajtu rastet, nëse rastet janë dalin tutje statusi i rasteve ty në kërkon shërbim edhe prej shërbimeve tjera të komunës, qoftë mirëqenje sociale, të qoftë policisë e tjera, rastet referon mekanizma tjerë. Por nivelli raportimit është shumë i vogël, sepse ende është mendësia shkollave me pretendu me i fshehë rastet, me i minimizu, me i heshtë, ndërko që raportimi duhet me qenë aktiv, cilësor në funksion të orientimit politikave dhe veprimeve adekuate. Në këtë moment që po e jetojmë, si duke përfaqësuar institucionin më të lartë të shtetit të arsimit këtë rast, cili është mesazhi juaj? Mesazhi ynë, unë përgjithsisht flasë për komunitet arsimor, që mësim dhënë si ta trajtojnë si që duhet temën e sigurisë në internet. Edhe të lënda e teknologjisë informative, po dhe të lënda tjera, që të ketë aktivitete sensibilizuse në kontekst shkollës me vetë iniciative në fëmijëve dhe mësim dhënësve, sepse ka hapsirë të mjaftushme për të punuar, thjeshtë për të orientu fëmijëtë në përdorimin e duhur të internetit në njërë të sigurt dhe për të shmangë dëlloj abuzimi, tendencet mashtrimit, konflikteve e tjera që vinë si pasoj e abuzimi dhe keshë. Faleminderit shumë që ishtë pjesë e ekspresit sot, Ana shumë shkurt, një mesaj? Po, atëherë, më zëngurani, grit një zërin juaj dhe mbroni drejta tuaja, dhe me thonë, zbashku në mundë mësedh ndryshime për vendin tonë. Faleminderit shumë që ishe pjesë e ekspresit sot. Faleminderit të juve. Faleminderit gjithashtu. Zbashku këndër abuzimit është aktiviteti tjetër që do të shuhemi së dashur dhe ne pastaj kthehemi për lajmet e orës 17. Fëmijë të dashur, sot rastisht e lexova një kuot nga një punonjë social i Shteteve të Bashkuara të Amerikës i cili thoshte se cili mund të bëjë që një fëmijëri të jetë lumtur, posaçërisht ju, posaçërisht tani. Ka të treguar për kushtim dhe angazhim të vazhdueshëm në mbrojtjen dhe lirinë të drejtave të fëmijëve. Të tillë do të jemi edhe tani, por do të jemi edhe në të ardhmen, sepse ju jeni e ardhmja ju. Çdo ditë jona është një përpjekje për ndërtimin e një sarme më të mirë për ju. Lumturia juaj është më e rëndësishmja për ne. Unë quhem Aulona Gashi. Unë dua të jetoj në një botë ku ka libra, jo armë, në një botë ku ka kulturë dhe jo dhunë. Erta Mete, sa dhimshme është të shaktosh dhimbje fëmijëve të vogël, sepse ai nuk ka forcë që të ju këndërvijë të rriturve.
Si, edhe unë si një fëmijë nuk mund t'i mbroj ata. Është faji të rriturve që ata përjetojnë abuzim me dhunë. Unë quhem Medina Bislimi. Ju nuk jeni të pavlerë, thjesht jeni të pavlerësuar. Abuzimi është arma e vulgarit. Riona Osmane, ju të gjitha format e abuzimit lënë shenja. Liza Hoxha, ti nuk definohesh nga trauma jote, stop abuzimin ndaj fëmijëve. Mos duro dhe mos është asnjëherë. Albina Pajazite, fëmijët kanë të drejta, fëmijët janë vetë jeta. Zemrat e tyre nuk kanë vjesht, shpirti tyre është për si vjesht. Unë quhem Luna Hoxha. Para ndalo abuzimin ndaj fëmijëve, ju dhunë neglizhem apo mos respektim ndaj tyre. Prindrit janë mësuesit, modelet dhe udhërrëfyesit më të rëndësishëm për fëmijët e tyre. Andaj, porosia për prindër është për të qenë në kujtimet e fëmijëve nesër, duhet të jeni në jetën e tyre sot. Unë quhem Azra Maksute. Përdorimi i dhunës fizike dhe psikologjike për disiplinimin e fëmijëve është mënyrë e gabuar e prindërimit. Niveli kulturor dhe ai emancipimit të një shoqërie shihet në mënyrën se si i trajtojnë fëmijët. Duke dashur që fëmijët edhe kur i këshillojmë për gjëra që nuk u lejon mosha atyre, këshillën t'ua themi në mënyrë argëtuese, unë kam zgjedhur t'u them. Fëmijët kanë të drejtë të luajnë të argëtohen, por nuk kanë të drejtë të vegjël të martohen. Sara Vranovce, fëmija ka të drejtën e lirisë së shprehjes. Kjo e drejtë përfshin lirinë për të kërkuar, për të marrë dhe për të përcjellë informacione dhe ide të çdo lloje. Ne si zyrtarë për gjithë përfshirja, në kuadër të detyrisë komunale të arsimit në Ferizaj, gjithmonë jemi mbështetës të projekteve të ndryshme, të cilët kanë të bëjnë mirëqenien dhe edukimin e fëmijëve. Unë jam Arjeta Donçi. Që të jeni në kujtimet e fëmijëve, thuaj se ne se duhet të jeni në jetën e tyre sot. Unë jam Saad Donçi. Në shkollë nuk shkohet për nota, të mira shkohet për të marrë dijeni. Nëse duam të krijojmë një shoqëri pa brenga e të drejtë, atëherë bëjni të lumtur fëmijët, respektoni të drejtat e tyre, sepse ata janë ardhmëria e vendit tonë. Flandra Marivci, unë kam të drejtën e mbrojtjes nga diskriminimi. Kjo do të thotë se askush nuk mund të më trajtojë keq për shkak të paaftësisë, ngjyrës, gjinisë, fesë apo gjuhës ose llojit të familjes nga unë vi. Të gjithë fëmijët kanë të drejtë që të shprehin mendimet e tyre. Unë duhet të pyetem për mendimet e mia. Mendimet e mia duhet të respektohen në çdo vendim që ka të bëjë me mua, në shtëpi, në familje, në shoqëri apo edhe në gjykatë. Unë quhem Arbiana Diu. Respekto të drejtat e fëmijëve. Respekto veten tënde. Mos abuzo me fëmijë. Mos shkatro ëndrat e tij. Unë jam Dania Zeka. Ne të gjithë fëmijët duhet të kemi të drejtat e barabarta. Pa marë parasysh kushteve që i kemi. Ne nuk duhet të dalojmë një fëmijë tjetër, vetëm sa e dalon nga ne. Të gjithë fëmijët në komunën tonë duhet të trajtohen njësoj. Baliza Nasime, fëmijët janë shkëmbi mbi të cilin do të ndërtohet e ardhmja jonë. Pasuria jonë më e madhe si kam. Ata do të jenë udhëhecit e vendit tonë, krijuesit e pasurisë tonë më të madhe kombëtare, të cilët do të kujdesen dhe mbrojnë popullin tonë. Nelson Mandela, 1995. Unë jam Shqiponia Shore. Dielli lind për të gjithë. Pra dielli lind edhe për fëmijët. Unë jam Lori Kuxha. Unë kam të drejtën për arsim cilësor folas. Unë kam të drejtën për të ndjekur nivelin më të lartë arsimor nëse jam i aftë. Mos më thënë se nuk jam të lejuar të më edukojnë duke përdorur dhunë fizike apo emocionale si neglizhenca dhe fjalë abuzive apo ofenduese. Elsa Kosume, një fëmijë ka nevojë për një zemër të duruar për ta dëgjuar atë dhe jo një mendje të ndrejshme për ta kritikuar atë. Unë jam Dashuria Ahmeti dhe vi prej qendrës për punë sociale, domethënë pozita ime është punëtore sociale. Kështu që në ditën ndërkombëtare të fëmijëve në qershorin, uroj që fëmijët në Kosovë, po edhe në qytetin e Ferizajit të kenë mirëqenie, të kenë dashuri dhe të kenë përkujdesje të më të mëdha nga familja, prindrit, institucionet edhe vetë shoqëria. Përshëndetje të nderuar prindër dhe bashkëqytetar. Dashuria e vërtetë ndaj fëmijëve na tregon se si mund t'i ndihmojmë ata me qetësi dhe dashuri për të bërë njerëz të lumtur dhe të balancuar. Gëzuar dita juaj, fëmijë.
Kjo përmbajtje u implementua nga Qendra për Arsim e Kosovës, SOS Fshatrat e Fëmijëve dhe Koavisioni, ndërsa është përkrahur nga Fondacioni Kosovar për Shoqëri të Hapur.